Përshëndetje shikues të nderuar edhe me këtë emision Pro Vita. Emisionin e sotëm e realizuam në teren për të mësuar më detajisht se cilat janë problemet shëndetësore më të shpeshta në këto ditë kur temperaturat apo luhaten më saktë. Jemi tashmë në sezonën e pranverës dhe këtu duke filluar me problemet e alergjisë, kokdhimbjeve, po edhe problemeve tjera të cilat shpesh herë edhe ne nuk i kemi të qarta se çfarë i gjeneron në ordinancën e doktoresh Sefiane Belçishta. Ne jemi këtu domethënë për të mësuar më detajisht se spaku ditën e sotme sa pacientë vizituan doktoreshën, çfarë kërkuan nga ajo dhe gjithsesi nga çka lëngojnë ata. Ra doktoreshë, do filloja me këtë pyetje, si ishte dita e sotme e juaja si mjeke familjare, nga se gjithë ata mjekë të cilët i kontaktuam theksuan se ambulancat i kanë përplot me pacient. Një gjithë të këtidh, e pam dhe vërejtëm edhe të kju, nga se edhe me zi se ju hoqëm spaku për 30 minuta apo 25 minuta për ta zhvilluar këtë emision. Faleminderit një për vizitën, edhe që na vizituat, edhe ndajtët ko për të ti informojmë pak sa do pak pacientët se me qëfa problematike gjindet populata jonë këto ditët e pranverës. Dita e sot me fillon me pacientët që kanë të marrin terapinë kronike. Ata vinë në fillim të muajit që mos bëjnë mandej penges kur kemi pacientë caktuar për diagnozat të ndryshme. Fluksi më i madh është dhe datës 1 dhe datën 5, pas të fillon të rallohet numri atyre pacientëve. Kur vinë këta pacientë, ne gjithmonë u japim terapinë e duhur, disa kërkojnë për 1 muaj, disa për 2 muaj, për 3 muaj, deri në 6 muaj, po më tepër i preferojmë të vinë më mirë të marrin terapinë çdo muaj që t'u japim edhe këshilla se si ti marrin ato terapit, në këtë çfarë kohë dhe çfarë stili të jetës të kenë dhe edukimet për ushqimin si dhe për aktivitetet fizike që duhet ti marrin kur i marrin këta barna. Gjithashtu ne caktojmë edhe pacientët një ditë para apo dy ditë para që të bëjmë nga një laboratori për ata pacientë që të shohim si është gjendja atyre që e marrin terapinë kronike. Në mes tyne që marrin terapinë kronike me pasqyrën e gjakut vinë edhe pacientët tjerë që kanë probleme me këto alergjit, me viruset, me bakteriet, mbaret nëse kanë ndonjë temperaturë, edhe aty ne obim vetëm pasqyrën diferenciale që dominon më tepër formula leukocitare ku të shohim a kanë alergji, a kanë ndonjë bakterie apo ndonjë virus ata pacient. Gjithashtu gjatë marrjes së terapive këta pacient me terapinë kronike mund të kenë të larta yndyrnat, mund të kenë të larta transaminazat e mëlçisë, edhe atëherë u japim këshilla që të marrin vitamina nëse janë të larta apo ndonjë preparat tjetër që duhet t'u ulim yndyrën aty në pacientë. Me qenë se dhe kjo emision për realizohet aty, dhe me thanë lirish më të themi, apo javën e partë të fillimit të muajt, atëherë kur fluksi i pacientë është më i madh, sidomos ata me smundje kronike dhe pensionistët, nga se vinë për të marrë ilaçet për smundjet e tyre kronike, të cilat do duhet të zgjasin gjatë tërë muajit. Sa kjo po ju paraqet problem juve dhe mjekve tjerë? Në fillim kishim problem se duheshe të t'i bindim pacientët që të vinë në kohën kur nuk bëjmë në analiza tjera ose kontrolet në mëngjes për orës 8 deri nga ora 9 dhe gjys me laboratorit. Në bas orës 9 dhe gjys i këmi preferu të vinë deri nga ora 12 pacientët që marrin pjesat i pensionerët dhe ata që marrin terapinë kronike pa dalim grup moshës që i takojnë, se kemi edhe persona të ri që kanë terapi kronike. Prandaj, ata vinë gjithmonë në kohën në fillim të muajit edhe nuk bëjnë atëre ngarkes për t'i bënë aktivitetet tjera të pacientët. Nëse janë pacientët që kanë, i kemi këshilu që kanë një rinit apo një kolitje, një teshitje, ata të vinë ma vonë nga ora 12 ose në mëngjes para se me bëjmë laboratorin që të shofim a kemi nevojt të bëjmë dhe një laboratori për ata apo të japim direkt dhe një preventiv 3 ditore apo 7 ditore më varet prej vetë gjendjes dhe simptomeve të ati pacientit. Dhe thaj se është interesant, doktorish, kur shofim se dhe të këmje ku am ka aqë shumë pacient ose në ordinancat e mjekve familjarë. Një gjithë të këti dhe pame dhe të kju dhe me zi se ju nëzorëm apo ju nga ordinanca për të na realizuar këtë
emision ose për ta realizuar këtë intervistë, do të shkoja ta ndërmjetën me pyetjen për çka edhe erdhëm, nga çka më së shumti lëngojnë qytetarët e rëndon, përveç atyre që janë me smundje kronike dhe... Tani pasi është edhe sezona e lulëzimit të barit, lulëzimit të drujve, të luleve, polenit, kemi më tepër pacientë që vuajnë nga alergjitë kronike dhe alergjitë sezonale. Se alergjia hap rrugën e që të hynë më lehtë viruset apo bakteriet. Pra ndë vinë më kohë të kanë një simptome, të shqitje, kruarje të syve. Atër u japim terapi për të ndalë këta simptomet. Dhe japim këshilla që mbas 3 ditëve përsëri të vinë që të shohim me të vërtet a ka është ndaluar proces apo i aty në simptomeve. Nëse nuk është ndaluar, ditën e tretë bëjmë pasqyrën e gjakut që të shohim formulën leukocitare të na tregojë se çfarë masash, a do duhet antibiotik me vazhdu, a nuk do duhet antibiotiku. Mande kemi edhe pacientët në këtë me smundjet kronike që kanë astmën dhe për shkak të vetë luleve të druve kanë probleme me frymarrjen. Kë ata kemi çdo pranver bëjnë caktimin një kontroll te me alergopulmologët, një bashkëpunim me ata, edhe ata na japin terapinë që duhet t'u vazhdojmë pacientëve disa muaj derisa të shkojnë në kontrollën e ardhshme. Mirë, po kemi edhe pacienta që kanë alergji me rinit të shpesht dhe që kanë rrjedhje të shumë të hundëve, kanë një kruarje të hundët, të fyti kruarje, aty në ujap gjithashtu i preferim me otorinolaringologët, një bashkëpunim, një konsultim, edhe me ndimën e atyre në japim atyre pacientve terapin që duhet të marin gjatë asaj sezone. Nëse është kronike, e merë tanë vitin. Nëse janë alergjit akute, vetëm pramverore, atyre vetëm terapin për një muaj edhe u kalun simptomet aty në pacientve. Probleme të tilla mund nga pacientët të cilët edhe përkundër rekomandimeve të specialistëve për të mirëmbajtur domethënë këtë alergji ose thënë më saktë konsumimin e rregullt të ilaçeve disi e ndërpresin në atë moment kur mendojnë se janë më mirë dhe ja përsëri pastaj kemi shumë ra po domethënë përsëriten problemet ose thënë më saktë sa është me rëndësi dhe sa ju i sqaroni pacientëve se ndërprerja e terapisë pa konsultim me mjekun mund vetëm të gjeneron edhe probleme të tjera, pa. Jo ti shëron atë. Kemi raste shumë këtu pacientë që disa mendojnë se është gjendja atyre shumë e mirë dhe nuk ka nevojë për të marrë. Mirë po nuk kalon asë një afë, fillon komplikimet ke ata, dhimbje në veshtë mund të kenë, ose dhimbje në krahrorin. Vinë këtu atër, ne bëjmë pasqyrën në gjakë, do në totë në atë periud, ku nuk e ka marra atë terapi për kundër alergjisë, fillon komplikimin në organet e frymarjes të sipërme dhe të poshtme, dhe atër ne duhet jemi të detyruar që t'japim edhe antibiotik, që edhe kombinime me këta preparatet për alergjitë, edhe vinë deri në një pneumonitë disa pacientë, ja virusale, ja bakteriale, ose dhe një sinuzit, që ka një kokë dhimbje shumë të madhe ata pacientë, edhe që u reflektohet në gjysmën e ftyrës më tepër, edhe gjysmën e syrit, nuk munden ullë, ka një lotim të syve ata, dhe pra një komplikimi bëhet vetëm për këtë arsye. Ata persona që e marrin, që kanë probleme me organet e poshtme të frymarrjes dhe marrin gjithmonë terapinë kundër alergjive, ata asnjëherë nuk është paraqit problemi. Nëse është ndërpre, është paraqit. Si dhe ke ata që kanë me organet e sipërme të frymarrjes, edhe aty nëse kanë pas ndërprerje, atëherë është formuar një sinuzit ose një otit të ata persona, dhe me marrjen e terapisë, të ata është ndërpreja i proces, vetëm vazhdo në jeta normale, aktivitetet normal të jetës. Doktorish, para se të fillojnë bisedën, na informuat se patet edhe pacientët që le të ankojnë nga kokëdhimjet të shpeshta, kokëdhimjet të forta, e kështu me radhë, shtypjet e lartë të gjakut, e disa simptome të tjera, për cilat normalitet të emisionit do i theksojmë. Që përndot kjo? Kokëdhimjet jenë të natyrës të ndryshme. E tash disa vinë me kokëdhimje në mëngjes që u paraqitet. Ajo dhimbja e mëngjesit me matjen e tensionit shohim se është mbas për shkak të tensionit të lartë. Mirë po kemi edhe pacientët që tan natën kanë qenë pa gjumë apo kanë pas ndonjë aktivitet
që i ka detyru të jenë shumë tepër me mjetë, me teknologjinë e re që kemi tashmë moderne, edhe paraqiten kokdhimbja që u zgjatën 3-4 orë, është si dhimbje migrenoze, mirë po nuk është migrena, i fusim në atë grupin e kokdhimjeve tensionale edhe jemi të detyruar të konsultohemi me neurologët dhe të japim terapi antidepresive që të sa do pak të qetësohen ata dhimbjet. Dhimbjet e tyre kalojnë, mendojnë nëse marrin antidepresiv. Kokdhimjet paraqiten edhe te persona që kanë depresion pranveror që u paraqitet. Mande të persona që rinë ma tepër në djel. U preferojmë aty në persona që në medaljen në djel të vëndojnë syza se mund të paraqiten dhimbjet migrenoze që mund të zgjasin edhe 3-4 ditë. Simptomi i parë i kokdhimbjes, nëse fillon duhet të meren analgetikët, të meren edhe këta antireumatikët, disa nëse është e nevojshme. Nëse te prohet marja e antireumatikëve, atë dhe të kemi përsëri dhimbje të kokës edhe nuk ka bë asë një sent ai pacientë. Dhimbja e kokës vjen për asaj se në enët e gjakut që i kemi të venët, në fillim të ngushtohen dhe pas të zgjerohen, edhe kur fillon të zgjerohen, atër fillon e kokë dhimbja. Do të thotë pranën do radikale të helmushme që bëjnë problem në kokën edhe të ata persona prande paraqitet e kokë dhimbja. U preferojmë gjithmonë në mëngjes të kenë dhe një aktivitet fizik, të kenë të meren me dhe një punë, ose të me hecje, ose gimnastikën. Edhe konsumimin e tepër të ujit, duhet uji me marrë ma tepër, që ka, se uji ka oksigen ma tepër, a truni do në oksigenim të, pa mas për të funksionu. Si dhe... A vinë ata me paraqitjen e simptomave të para, ose ditëve të para të kokdhimjes, apo ndoshta e prolongojnë duke menduar se do i kalon kjo kokdhimje, a vinë vonë apo si? Disa vinë kohë, që për herë parë nëse u paraqitet, mirë pa aty në që u përsëritet, se u përsëritet një herë, dy herë, tre herë në muaj, ata vinë shumë vonë edhe atër jemi të detyruar në të bëjmë analiza më të thella dhe të japim atër në një antireumatik aty në pacientve. Edhe gjithmonë kur kemi bisedu, ata ushqimin nuk e kanë pas në regull, gjumin jo në regull, kanë konsumu shumë ambëlsira me qokolada edhe ata bënë shumë probleme në kokdhimbje japin. Të çokoladat, po, të ambërsirat. Duhani, ajo vetëm alergjit, më bas të alergjive, atëre kokdhimbja, shkon në tjetër rrugë. Si kemi kokdhimbjet me efektet ansore prej dhe një barit, që ndoshta edhe kemi disa barna që japin edhe kokdhimbje. Edhe ne, prandaj do të vim pacientët edhe do të andurim barin, do të japim tjera barna. Me tjetër... Ka me ankesat e qytetare vëse pacientëve për dhimbje në eshtra, në gjojnë, në kyqe, në nyje, e kështu me radhë, gjithë kohës ankohen. Ka të bëjë kjo ndoshta me ndryshimin e kohës apo? Ndryshimi klimës, tani prej dimnit në pranverë, ndryshimi temperaturave në mëngjes shumë të ulta, në bas dite janë të larta, edhe fillin të paraqiten dhimbjet në për nyjet edhe në për eshnat, atër jemi të detyruar të bëjmë doj analizat të gjakut që të regojnë antistreptolizinski test, i themi asaj, për të shofim a është bakteria e streptokokut e prezente në gjakun e aty në pacientve, nëse është do në thosë se pre asaj bakteries ka dhimbje dhe japin terapin një mujore, di mujore me shem të ata pacienta edhe dhe një analgetik. Të ata persona që nuk është prezente kjo bakterie, a kanë dhimbje, mund t'je dhe një ishi algi pre unazave, se kemi unazat e qafës, spondiloza mund t'u paraqitet unazave të krahërorit që janë 12, edhe mund t'ket shtërngime të krahënori, do thot, se cila unaz ka në i qymë si jastuke, si jastuke që mbajnë një unazën në qitën që mos të bashkohen, që mos bënë fërkim. Një lëvizje e pa dëshirushme mundet a i jastuku të shkoje ma anësh edhe të bëjë shtypje në atë nervin edhe atë rindina i pacienti shtrëngimet në vetë krahnorin, a mendon se është në dhimbja prej zemrës apo dhimbja prej mushkrive, a nuk ka të vetë, ka të bëjë me borshin e kurizit. Në borshin e kurizit kemi edhe unazat 5 janë lumbale, ata japin dhimbje jetë në unaze pa në regionin Ing Vinalje dhimbje
në unaza e dytë jep në femoral në këtë si pjesën e sipër me të kambës të femurit. Tjetra mande shkon mbrapa kambëve deri te themra edhe te gishti, do të thotë edhe aty lëvizje të padëshirueshme ose qëndrimi i gjithmonë me celularët pak më shtrembët e mbajnë kokën apo trupin, po ko edhe atë fillojnë ato dhimbjet ose ke kambat si ishi algi paraqiten ose si cervicobrachialen sindrom kemi në krahun, kanë dhimbje në këtu në këtë krahun pre unazave. Sa jemi të vetëdijshëm ne si qytetarë se mund të vëmë koka edhe nga spandiloza edhe këto nga shumë dhimbje tjera mund të paraqiten si rezultati i problemeve me poshtin kuricor ose me unazat. Nëse te ai pacient paraqitet pa pritmas një shtrëngim i muskulaturës të qafa, edhe nuk mund ta lëvizë qafën, do të thotë atëherë do të thotë për një spondilozë, edhe fillon kokë dhimbja se nuk bëhet qarkullim i mirë i gjakut deri në trunin edhe në ftyrën, edhe prandaj ai ka fillojnë ato kokë dhimbjet. Bandej në që të vërtetojmë është ajo diagnoze, ne bëjmë një rengen të unazave të qafës, edhe shofim aty ku është ngushtimi i aty në unazave, edhe ku bën shtypje në cilën në pjesë. Nëse është unaza e parë, bën në krahnorin këtu, unaza e dytë bën në këtë krahun këtu në femurin, në këtë mendi humerusin, a unaza e tretë e katë bën edhe mpimjen, edhe shtata mpimjen e gishtave. Edhe gjithmonë ata e pacientët e krasojnë, se nëse është anën e majtë me zemrën e krasojnë, e nuk është, se zemra nuk dhe mas njere. Ose me sulmin në tru. Në sulmin në tru, dallimi prej këtyre dhimbjeve është marrim ne do analiza bëjmë, jepim shtrëngimin takim si takim me pacientin, me të di duart shohim nëse shtrëngon një lloj në të di duart, do të thotë nuk ka lidhje me trunin, do të thotë nuk është sulm në tru. Nëse është normale këtë, vetëm dhimbje në katër është vetëm prej spondilosës. Pasi që të qaroni gjitha këto dhe më rekomandoni para si dita shako jo lëvizje, ecje, spakun, gimnastika, ma te për ajo po. Sa po kanë në bumerangu, se sa vinë pacientët dhe thonë po, më keni rekomanduar dhe kanë filluar me aktivitete fizike? Të themi, një treta është e vetëdijshme edhe janë të kënaqur, na kanë filluar edhe tash edhe pacientët tjerë. E mosha? Mosha, e shtyr këtu ke pleqt, ata janë më të disiplinuar edhe kam 170 pacient pleq, ata janë më të shëndosh deri tani gat 10 vitet e fundit nuk kanë marr as pneumoni as kokë dhimbjas, se vin ata më shumë pyesin edhe çdo herë kanë kujdes, i zbatojnë, shumë i zbatojnë rregullat edhe nuk kanë probleme. Si probleme me aktivitete fizike? Ata hecin, tregojnë se çdo ditë hecin nga lugina e Vardarit afër një orë, 30 minuta, mande vinë mëngjezin në regullë, hanë, drekën, darkën, këtë, se ata janë në shpi, mande mere me aktivitetet, lujnë me këta lojnat sportive që i kanë, a me sha, a diçka tjetër, ping pong, ka shumë me lojnat sportive. Pakës maran, femnore maran. Qëpa të këshë këtë shumë? Atyre këshë në shpi, bare, me punët e shpijës mund bëhet një aktivitet, vetë të pastrojnë, të lajnë dritare, të lajnë dyrët, tule, edhe si aktivitet, po. Me të mëse te projnë më te për. Në regullë shkojmë me pak... Se shumisa nuk mund të shkojnë në për këta qendrat sportive, se kanë obligime tjera në shkojnë. Po, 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 po. Mos flasim për shembull për aktivitete tjera ose vizitat në qendrat sportive, por do të rish edhe një çështje tjetër. Po flitet se numri i personave me sulmin në tru dhe në zemër është në rritje, si për tash nuk e dim pse dhe qëndron kështu Kjo është më tepër nëse nuk merret terapia e duhur në doza e duhur e aty në pacientëve. Se në stinën e dimnit, edhe në pranverë doza e për hipertensionin duhet jetë pak më e lartë. Edhe ata pacientë marrin dozën si e kanë marrë në shtator, në tetor, edhe në pranverë fillojnë ata se paraqitet ushqimi ndryshe është, ka qenë ushqimi më i yndyrë gjatë nëse dimnit, e tash fillojnë ushqimi të fillojë të ndrohet, edhe ata terapinë nuk e marrin sa duhet, edhe fillojnë në sulme. Kemi pas raste kur veti kemi pyet pacientët në sa e kanë pas dozën e për tensionin, e kanë pas shumë të vogël, a tensioni ka qenë shumë i lartë, e kanë pas një tranzitor në ishemi transitore që i themi për momentin e hupën vetdijen, mande i vjen vetdijen,
Rusia, vetëm ka një pares e lehtë e dorës, ja të djathtës, ja të majtës. Si kur shkojmë kontroll të shohim. Pastaj u rekomandojmë anti kështu terapi me diuretik që të hiqen lëndjet e tepërta prej trupit që të ubie tensioni. Pse në fillim të emisionit përmendet depresion pranverosh? Çfarë i bie kjo? Kemi pacientë që jemi më të lumtur, jo, kemi janë në disa katë. Si ndikon kjo? Te pse ndikon në depresion? Te disa, jo, te disa pacientë që kemi me sistemin psikik më të ndihshëm me kanë ata, edhe ata bien shumë në depresione, në pranverë, më tepër se ndikojnë rrezet e diellit, nëse u pengojnë ata duan të jenë në ambiente të mbyllur, duan të jenë. Ose nga se janë po, mësuar, janë në po, gjatë po. Edhe mendojnë se nëse dalin në diell do të bien dikundi, do të kenë një problem, edhe do të marrin antidepresivat edhe rregullohet. Antidepresivat merren 6 muaj, merren, edhe pastaj rregullohet. Nëse është akute, për shembull depresioni, ka ata pacient, shumë shpejt rehabilitohen. A nëse është kronike, do duhet tan jetën me marrë të preparat. Pak ose të përqendrohemi pak tek problemet e moshës më të re, domethënë të miturve, zënësve shkollorë, keni apo jo pacientë? Po, kemi. Ka qka ata mëse shumë t'i lëngojnë, që përste edhe na ipni po, dhe disa rekomandime se si t'i kalojmë, do me thënë, problemet po, eventuale, cilat se cilat sezoni si edhe apo jo. Ma te për kemi ankesa pre vajzave të reja, që kanë fillu në kohën e pubertetit me ciklin menstrual. Ata kanë shumë dhimbje në stomakun, kanë dhimbje në kokë dhimbje. Aty në u preferojmë se kjo gjendje është normale dhe u aspjegojmë se pse ndodhen kjo punë të ata edhe se nuk duhet të marrin gjithmonë antireumatik, se shumica marrin antireumatikët. Ata bëjnë probleme pastaj gjatë jetës dhe të bëjnë. Ta, moment, për momentin nuk u bëjnë, po për momentet tjera kanë me u bëjnë se ajo dhimbje e stomaku të ata vajza është normale dhe fiziologjike, edhe duhet ta përballojnë ata. Duhet një pushim një orës, dy orës, të jenë të mbulohen, të jenë të pushojnë në shtëpi edhe ai do t'u kalojë ajo. Pastaj kanë në kohën të ata persona, mund të themi 7 ditë mund të jenë pa simptome. Simptomet prap në kohën e ovulacionit prap fillojnë ja kokdhimbja, ja mbyllen në vete, edhe ata janë është një send normal, mi po duhet të vinë me mjeku në amë të konsultohen, që t'japim neve dhe vitamina meren në atë kohë, edhe vitamina C për shembull ose vitaminat të grupës B. Po, vajzat në pubertet dhe problemet e tyre me kohën para ciklit menstrual dhe këto probleme, domethënë, thatë mjeku amë. Po. Ju pastaj si pas nevojës i sugjeroni vizitë ginekologjike apo? Jo, njëherë me neve të bisedojmë. Do të shohim bëjmë pas syrgjakun, urinën, bëjmë nëse ka elemente për ke ginekologu do t'i çojmë, ama nëse s'ka, se edhe ne kemi për detyrë t'u shpjegojmë adolescentëve dhe këtyre mendoj personave të në pubertet që janë, edhe mbas edhe këto në moshën mbi 18 vjeç që janë, ne u shpjegojmë gjendjen se si është. Se e kemi për detyrë edhe neve. Te ginekologu është vetëm për tjetër send ma shkohet. Nëse kanë probleme, shumë ankohen për tjera me sekret ma te, për vaginal, apo diçka. Përsëri prap tjetër është, përsëri prap ne u dheqim ata. Ma mirë me neve dhe të rinë dhe të bisedojnë, kemi raste, u të regojmë, bisedojmë, edhe zgjidhet problemi. Edhe tani dhe me thani do të dojnë. Sa herë kam pas edhe raste, ashtu i kam bajt këtu, dhe më rini dhe të kaloje, pushoni, a u kalon pas e, se du të pushojnë në atë moment. Rigullë, një qështje tjetër për cilën mendoj se na duan në disa këshira, po edhe thënë në sakë sëqarime, pse nuk duhet ka shpesht konsumojmë analgetin, nga se besoni apo ju, më stemë si cili prej nesh, për gjitho i dyti prej nesh, me vetëm banë analgetik, qoftë për kokdhimbje, qoftë për dhimbje në shpinë, në shpatulla e kështu me radhë. Ku janë pasojat nga konsumimi tepër i analgetikëve? Konsumimi tepër dhe analgetikëve? Nga me ndoni se konsumojmë më tepër se po, që duhet. Nga se për antibiotikët kemi marin, po, sharuar, shumica, kemi po, shumë shpesh. Analgetik shumë marin edhe atë më tepër marin këto të antiromatikët më tepër i përdorin. Kanë disa antiromatik kanë afinitet që të ngelin vetë në organizmin tonë edhe bëjmë probleme pase në eshnat. Nuk mund të zhvillohet sa duhet ashti. Si formë kur e kemi fazën e rritje, momentin e rritjes të këta persona të ri, mendoj.
se nate do të ndale edhe prodhimi i qelizave që dalin për parë të seshnave, qelizat e reja, eritrocitet, leukocitet edhe këta trombocitet që formohen në pas si pas qyr gjaku edhe mund të vje me përdorimin e tepër të këtyn analgetike dhe në anemi. Kur kemi anemi, kemi hipoksi, kemi një munges të oksigenit në qelizat tona të trupit edhe atëherë u vjen të ata pacient plokshtia, lodhja, manë fund manë e kokë dhimbja, manë nuk mund të ngrenë dy hapat i bënë, se janë të lodhën, nuk e dinë se problemi ka qenë prima për para si i kanë marrë këta analgetikët. Po, ajo. Përbëndet lodhjen dhe një nga ankesat e shumë qytetarëve, pacienteve është se gjatë gjithë kohës ndihen të lodhur dhe janë sikur në gjumë. Si është që në mjeku këtë? Këtë për ta caktune është lodhja për punës të tepërt fizike, apo lodhja për pagjumësis, apo lodhja për dhe një smundjes, që kemi ma tepër në pranverë është anemia, ajo jep një lodhje të tepërt të personat, se edhe të hecin në shkallët, ose në një periud pak ma të gjatë kilometraje, ata do të kenë dhimbje në muskuj, se kanë në mungesën e oksigenit, se nuk kanë hekur në trupin e tyne. Ose kemi pacient që kanë dhimbje shumë me lukthin, edhe ushqimi nuk e kanë të rregullt, edhe bëhet mungesa e vitaminës B12, edhe aty që një anemi megaloblaste, edhe shumë shpesh tani është paraqit te persona, te popullata jonë, edhe ky fenomen, edhe i preferojmë aty në pacientët, bëjmë pasqyrën e gjakut, edhe shohim mungesën e vitaminës B12 dhe japim preparate B12 3 muaj edhe fillon të rregullohet. Edhe plus ndë një preparat për të reguluat në bështilë si në vetë lukëtit. Doktorish, duke marë parasysh faktin se për çdo problem shëndetësor, qofshim persona që jemi relativisht të shëndosh pa smundje kronike, po pse jo edhe me smundje kronike, ne fillimisht trokasim të mjeku. Am për çdo problem, disa nga ato probleme më aktuale i theksuat, edhe tani do doja për fund të këti emisioni, disa rekomandime. Kisha këshillu pacientët që në pranverë të bëjmë nga një pasqyrë gjaku që më letë të kemi ne si mjek të japim udhëzimet e duhura, dhe të tregojmë mande edhe ushqimin se më të preferum të sezonal që është në stinën e pranverës, si dhe aktivitetet fizike që duhet të bëjmë gjatë stinës e pranverës. Mendoj me kaq më mirë është pacienti të vijë drejt në ordinancën tona për të tregu këshillat. Aktivitetet fizike tjenë me sportin të meren, të rritë, me punët e shpijës shtëpijake që gjinden, si dhe me hecje gjysëmore jashtë shtëpijës këta pacientë. Dhe normal ti zbatojmë rekomandime të mjekëve, apo jo? Po. Në kryesh i faleminderit që ndatë kohë dhe në mundësuat realizimin e këti emisioni. Faleminderit. Ja, pra që kuaj së të ndërruar, do që të emisionin Provita, shifemi të hënën e arshme dhere atëherë më mbeqi dhe shpresoj se do izbatoni rekomandimet e mjekve dhe do i dëgjoni gjitha këto këshida për cilja do me thënë mjekët i theksojnë, por gjithë një për të mirën tonë dhe të juaj në kuptohet, pra dhere të hënën e arshme më mbeqi.